Ju thatë jo më shumë se 30% e pagës që merë një mjek, po nëse do t'ishim pak sa më konkret, sa i duhet një pacienti të paguaj për këtë shërbim? Këto tarife pastaj do të përcaktohen nga bordet e spitaleve, ende nuk ka një tarif të përcaktuar, por bordet të cilët kanë përbëhen nga një numër njerëzish të cilët janë në një farë mënyre vendimarës, do t'i përcaktojnë edhe tarifat dhe mënyrën se si këto tarifat do shpërndahen. Po, me qënë se nuk flasim ende do të për shifra, do t'jenë të ngjashme me shërbimin që i ofrohet në spitalet private, me i ulët? Unë besoj që do t'jenë tarifat të cilat pa tjetër që do t'jenë lehtësuese për pacientët, por në lidhje me tarifat që përcaktojnë spitalet private, nuk kam djeni të jemi sinqert, por gjithsesi kjo do të jetë diçka që do të shërbej edhe për të incentivuar mjekun, por për të krijuar lehtësi dhe pacientit.